Më ka shoqëruar shiu në të gjithë ciklin e emisionesh, sa nuk kam fjalë, po shiu është bereqet. Bereqet sjellçin për të gjitha qytetet ku ndaloj këto emisione. Sepse bereqet sjell fakti që ti duhet ta dish që tradita e cila kthehet në markë të pasuron, në mos të pasuron të kthehen, të jep një biznes, në mos të jep një biznes, një gjë ta jep, një zanat, ta kesh, si dihet. Në Elbasan kam ardhur për jo për këtë lule që po e tregoj, po më pëlqeu shumë edhe e mora me vete, se në fakt Elbasan është qyteti luleve, qyteti luleve, qyteti kulturës, është qyteti, një qytet i dashur, është thellësisht i dashur. Është një qytet i cili nuk e meriton famën e keqe që i kanë lënë, i kanë vënë, një vulë të pa drejtë, sepse është një qytet që meriton shumë, meriton të njihet si qyteti dashurisë, qyteti ballokumeve, qyteti i tavës së kosit. Nëse ka diçka thellësisht unike, thellësisht tradicionale, thellësisht shqiptare, është tava e Elbasanit, tava e Kosit. Për tavën e Kosit kam ardhur këtu. T'ju tregoj si bëhet, si shijohet dhe pse e duan të gjithë tavën e Kosit e Elbasanit. Mos kujtoni që është e thjeshtë e zakonshme dhe nuk ja vlen të identifikohesh me tavën e Kosit. Gjërat e thjeshta që t'identifikojnë, ato dhe të zhvillojnë, ato dhe të pasurojnë. Ato janë edhe më të mirat në botë, gjërat e thjeshta, si tava e Kosit e Elbasanit. Më ndiq. Ku jemi gati, me vumë për parsën, gati për të bërë tavën e Kosit të Elbasanit, ose tavën e Elbasanit, Gerti. Pa tjetër. Si themi, tavë Elbasanit, ma mirë. Kjo një vetë nga përëpse këto në të më me... Ju vetëm në stampë, më në, në Bruxelles, në Londër, në Aktim. Se kam ide, pra atë që kam të dju, atë që kam informacion që kam, kjo është ma që njofë, ma të nuk e di. Si thonë në stampë? Tavë Elbasanit. Tavë Elbasanit. Tavë Elbasanit. Është tava e Kosit. Po që tave Kosi do bëjmë me Gertin sot, se me që dëgjova unë, ju nuk e keni iden. Në fund fare, kur ta provojmë, do ju themë shumë. Tani fillojmë e ndërtojmë tavën e Kosit, duke ndërtuar e duke folur. Gerti, si e me muhabetje, se unë s'pushoj. Unë shumë pak. Atëherë, kërë kemi okay. Mishë në qivit, ose një... dhe dashit më mirë që duhet, që është i pjevë gati. Atëherë. Ka bërë gati mishin e dashit. Dash duhet. Pse duhet dash në qinj? Ashtu ka tradita. Ashtu do tradita. Dhe tava Kosit që të bëhet më e shijshme dhe lëngu që përfitohet është më i trash, më gomos është më për tavën e Elbasanit. Po, atëherë kemi mishin e dashit që është bërë gati në kuptimin e zier. Është i pjekur ose i zier? Ti e ke zier apo pjekur? Pjekur kam pjekur në furrë. Ti e ke pjekur në furrë. Në tavë balte. Po. Tu kemi Kosin. Tu kemi gati 1 litër gjys. Kosi si duhet? Kosi lopë. I thjesht, nuk kemi ndonjë. I kile gjuskas. Këtu kemi 400 ml langu në buljonin e dashit që kemi pjekur. 3 lugë miell. Ky është langu i langu i dashit. Pa. Që kemi pjekur. E përdorim. 3 lugë miell dhe 3 vezë për 1 litër gjuskas. Vezët fshati apo ti pas ke berate? Vezët. Jo dua të di, domethënë se tava e Kosit është jo thjesht mburja jon. Ne mburemi të gjithë me këtë ushqim tradicional shqiptar, edhe ju me tradicional unik Elbasanas, por kushdo e bën në shtëpi. Po, andaj dua të di çfarë gjë. Vezët pastam nuk e lejohen normalisht, apo po ti në shtëpi më kushtet. Si është kës lejohet pastam? A do të të kontrolluar? Do të të kontrolluar normalisht. Nuk le. Nuk do të pi në shtëpi. Në shtëpi mund të marrësh. Një gjë nuk kuptova, ti ke haruar orizin? Po oriz nuk i fus për vetë. Nuk pjetë oriz. Unë për vetë nuk e përdor. Unë ka pas një dinë gjithmonë që tave Kosit bëhet me oriz. Nga bim. Nuk përdor. Nuk bëhet me oriz. Unë është ashtë mangësh, është e vej vitushme. E traditën për nuk e shu. Tradita si e ka? Nuk e ka. Nuk e ka pa oriz. I bje që orizën e kanë futur për të ashtuar, për të trashur. Normalisht. Mungesa, do më thënë e kanë bërë sfutat orizi. Ideja, e kuptoj. Vazhdo, duke punuar ti, dhe unë kuptoj më shumë. Ty e vezët. Po, sepse unë këtu jam në kuzhinën e restorantit më të njohur të Elbasanit. Apo e kam gabim? Po. Më të madh, më të rëndësishëm, nga më të gjitha. Po. Por, tava e Kosit nuk është diçka që preferohet vetëm nga shtëpitë. Të gjithë të muaj që vinë, të gjithë është preferencë kryesore. Si thonë, na sill pak tavë Kosit? Tavë Kosit Elbasanit, ose tavën Elbasanit. Tavën Elbasanit, që ti e bën për ditë? Për ditë, është nuk më ngon asnjëherë. Ka të vinë me gjallë që s'më ngon asnjëherë. Ndërkohë, ti bëre vezët me pak miell. Përfitojmë më atë homogjene. E di historinë, si është historia? Unë erën e parë që kam dëgjuar për tavën e Elbasanit. Okej, okay, për të ngrënë kam ngrënë gjithmonë. E di sa më kujtohet? Po. Famiri ajo tenxheria, si jo tenxhera, si quaj ajo tava me baltë. Jo, sa bënim tavë baltë, kush ajo vogël unë. Bënim tavë korent.
Unë ishëm të vejgjel. Unë atë kujtoj. Në ta me kore, bëhe kjo. Po dhe, me më për para për dojnë, se stufa me druga, pas i furë drurë. Në Elbasan si është bërë, se unë po flasë për Vlorë. Ju si e bërë? Me furë drurë. Në shpinë të ndë? Po, me furë drurë. Kishe furë drurë të në shpinë? Fura e stufës. E fustë në tava aty? Po, aty është përgjitu gjithmonë, ashtu është bëgjitu. Basë është bërë në shpinë time, këtë di se pajma. Pagën sopë me drunë ka mundu asë i vend. Pagën për atë. Po, ma të ngroqen. Dhe si e banë mëndin gjyshën të ndë që e bënë ta? Ja, gjithë e po që duke që i po të bëjë të unë të shia, si gjamë atërë. A të kënë djekur? Normalisht. Po për të reguar, si e të regonë, që është të rje kishtë? Se bëhe në Elbasan? Se quhet Elbasanit? A shumë e vjetër për pas informacion për afët, që të theme exaktësi, po më tepër më përpara, po ka qenë kjo tavë përdorësh për të marinu kosin. Kosi merresh mishit dashit. Hidhesh në kos, marinohesh. Edhe marinoj dashin me kos. Ah, lloj marinimi të mishit me kos. Masani merresh. Dashin e piqesh në furrë, normalisht ka pas familje shumë pasur, që nuk ka qenë. Elbasani sa duash. Ka pse beler, agallar që nuk ka pas munguar ndonjëherë këtu, edhe normalisht pjesa e kosit mos hidhesh. Trash me pak miell me vers, me langun që të pronte dhe gatuash për zmiqart që ka pas në shtëpi. Sa bukur që ka tavë të varfërve domethënë. Tavë të varfër, normalisht për vetë. Ka qen tavë të varfërve. Tani është edhe për vetë ingredientin që ka, vezë e kos. S'është do shumë gjëra. Do shumë gjëra normale dhe është shumë e thjeshtë për ta shuar. Tash do kalojmë që t'i japim pak të azim, edhe të përfitojmë. A duhet azim? Duhet azim. Mën, atëre, dhe në këtë pikë që erdhëm ti përzieve miell. Mielli me vezët. Pes. Kosin, dhe langun e përfitume nga dashi. Tani duhet ta zjem. Tani duhet ta zjem. Derisa të krijohet një masë homogjene, derisa të trashet pak. Krijohet një masë homogjene. Do me thënë, orizin unë e dija gabim. Po. Një, tjetër gjë gabim dija tavën e korentit. Mos ta fus kotu, tavë korenti që e kurshin vegjet. Ajo gjëja që shikoj nga lartë. Po. Dhe më kjo më kujtua, tani, do njerë ti kujton gjërat gabim. Ta që ka nërë stufat. Ka nërë gjërë dhe tjera. Edhe stufat dungën po ta keshë është akoma më mirë. Po edhe kjo që ka e bukur që me qdi gerti që e ushqim për të varfrit. Së di, nuk e di, kam përshtypjen që Shqipëria e varfër ka qënë. Edhe tani nuk është të është pasuruar. Por nuk është kur që di që ti të bësh të ndisht të shfridzosh atë që dikur ke pasur pjesht, të zakonshme, në shpite tua, i ke pas tradit, ta këtesh në biznes. Në të rast, Gerti shfrytëzon traditën e gjyshës, vetëm gjyshës, ke parët për para gjyshës dike tjetër? Jo, vetëm gjyshës. Gjyshës, mami? Gjyshët edhe mami. Edhe mami? Edhe mami që ke vazhdojnë. E shfrytëzon në restorantin ku punon, sa vjetë kene këtë restorant? Ka dhe 11 vjetë. 11 vjetë? 11 vjetë. S'ke ndryshuar? Ka nuk kam ndryshuar. Ka dhe njerës që s'ndryshajnë, domethënë. Ka dhe 11 vjetë. Po ban, po thuj se 11. Do me thënë ti, këti 11 që gatuan për ditë tavën e kosit. Po thuj se për ditë. 11 që gatuan tavën e kosit, e askush nuk mërzite. Ja, unë për shumë do e provoj sot për të parë nga Gerti tavën e kosit. Ti Elbasan se Elbasan. Elbasan. Pa ndje nga dialekti. E ke shumë të lezeqëm. Elbasan e ka të bukur dialektin, e ka të bukur ushqimin. Ka të bukur atë gjitha, por njerëzit flasin pak për Elbasanin. Dhe kjo është një gjë e keqe. Kjo është e keqe se na bën keq neve, jo Elbasanin. Elbasani ka të gjitha. Po ne që i kemi kaq afër dhe vim kaq pak, vetëm kalojmë, atë jashtë kalojmë tani ku shkojmë në Korçë. S'dalojmë fare. Jo, prej Unazës besoj, prej rrugës. Prej Unazës, kjo i ka bërë keq Elbasanit. Nuk po i shpun, jo, se njerëzit që na kanë dashur gjithmonë bie. Edhe kushit kanë qenë vjetra me Tiranën, që shu, s'ka mungu në herë. Edhe kushit janë vjetra. Po, kështu që nuk ka... Nuk ka problem. Qa ka Elbasani një gjë që ti ado shumë, që t'ka mbajtu këtu ka s'ka bërë t'i kërë? Nuk e di është jetësia masë. Për qytet i qetë? Shumë. Njërës të janë qetë, pa vërëzit se ne kemi dalë në televizor për kërë që të shikë këtë e funi, po... Ka më shtypen që e frynë. Nuk e di, kompozitet, kompozitet i medjeve në besoj, ma te, po. E i politikës në masë, nuk e di. I politikës, po, edhe unë se besoj. Për mua është qytet i luleve, nuk është qytet i krimit, unë e dua shumë Elbasanin. Qytet pagan, për desa ka qëhut qytet pagan për vetë fesën e ditës verës. Qytet pa? Pagan. Pagan, po. Po, për ditën e verës që e ka pas gjithë motra ditë dhe e ka. Me, në të gjithë e ka. Nuk duhet, nuk duhet... Qyteti shkronjave, qyteti kulturës, qyteti luleve, qyteti dashurisë, qyteti ballokumeve, qyteti tavës kosit. Qyteti i sa gatimeve tjera unike, to ma përmëndër sa tjera ndërkohë që përzdi? Tava pestilit.
Tava e? Tava e pistilit. Pistilit. E pistilit. Ma ndaloj që të pistilin, se mos e ngatroj unë, pistili është një gjë pispili? Jo, jo, pis nuk ka lidhje fare, se na ndalojnë gjithë njerëzit. Baza është kryesisht mishi dashit. Mish dashe. Qepët. Qepët. Edhe pistili. Po pistili kush është? Pistili është peta që fritohet mbas zire, mbas zire se kumbullave. A bëhet me kumbulla? Me kumbulla, me kumbulla të garit normalisht. Shikoj sa shumë gjëra. Më bjerë pak pistilin të lutem. A ke të gatshëm? Po. Po po ç'a? Kjo është pistili. Aha, kjo është peta. Kjo është peta kumbullave thata. Ose ta marr në dorë, po ta marr patjetër. O sa e bukur. Çfarë nuk po mësoj? Çfarë nuk po mësoj? Shqipëria është tesar, tesar. Ushqimesh edhe gatimesh. Ose ndoshta unë s'di fare. Po duke konservuar, që ta kesh dhe gjoko? Kjo pas ka komplet aromën e kumbullave. Do me thëm, kumbullat ma shpegon dhe njërë si ndodhi procesi? Kumbullat e egra, ose kumbullat e vogle, që janë do asta, që kanë... Që keni plot jo kumbullat. Po, që ka pa fund, me rënzien, me kules, përftohet glamu që del nga jo, dhe merë me tepsi dhe shtronë dhe farë në gjithë. E shtronë tepsi, dhe është farë, dhe këtu janë farë kumbullat. Kumbullat. Vetëm brendësia e kumbullat. Ju e bëni në hotel këtë? Po, bëhet normalisht. E bëhet normalisht në hotel? Nuk kushtohet diçka. Dhe ti i ruan pasaj petat në frigorifer apo jo, s'është atë? Normalisht i ruan për jashtë, nuk ka problem. Mirë bën si. Ti vë jashtë. Ti përdor kur vjen momenti i tavës. Normalisht për tavën. Në tavë si e shtron? Një? Normalisht, jo, jo. Merren qepët, gatuan, ka vërdisë mirë. Masi ke zier mishin vetë të dashit ose e ke pjekur në furrë që të përfitosh edhe buljonin, ka vërdisë qepën mirë. I shton pak nga kjo, jo shumë. A kjo zvjet si petë? Jo, jo, jo. Këputet një copë. Këputet një copë. Këputet një copë. Grijet dhe tretet me bashkë me qepën. Pak koncentrat domati, langun e buljonit dhe fillon e zinë për një kohë. Futet mishi, kalon tavën në furë edhe shërbehet. Së është vetëm tavë e kosit, dhe? Shi qa ke? Provoje dhe të kuptosh që ka asin e kumbës. A këti dhe mund të hasht, kjo është e bërë praktikisht. Wow, wow, kjo që i ka si... Si plastik. Si plastik. Ka atë sinë e kumës. Në rëteni. I para vërson. Ta e aftë që i ka. Sta e aftë. Se ato kumëllat italiane i toshin me dikur. Po. A tu kështë të atësim? A si aty e gjithmonë gjithmonë për të dhënë shien? Ta, tha që diku i bëjnë Ardenë, diku lënë kumbullë. Në Kelmen, për shumë, mi bëri lindita, më bëri një lënë kumbullë, që treta gjithë mishin, nërsa këtu bëhet tavë, tava e pistilit. Unë i gjirokastër nga trove al shafi me tavë kumbullash, me mërësir me kumbullë, po shafi s'kështë e pare lidhje, ishte me qumësht, nërsa kumbullat janë këtu. Ja pa shpërfitu një pet. Ja, një pet me kumbulla. Erda për tavë kosi e mësova dhe pistilin. Guzhinjere do mbaroj në fund të këti të zoni. Do vim në Elbasan për ti emisionit, e kjo emisionit dedikoj tavës kosit për tavën e pistilit. Badhe me kumbulla, badhe me kumbulla të... Kemi tavë atjede me kumbulla, për kumbulla të shire të voglat. Sa është për më bërthama, badhe jo tavë, me qep njoma. Po dhe jo me mishë dashe? Po me mishë dashe. Si bëke në mishë dashe të? Normalisht me mishë. Kemi qenë ushqim, mirë dhe ushqim dhe ushqim e mirë, s'ka në gjë. Pavarësisht ka fillu dieta që të ishu jemi në fund, edhe masën homogjene për këtë. Kjo u bë tani? Po. U zje. Edhe kjo u një masë homogjene. Është gati për të ngutën tavë. Tani është gati, praktikisht. Tani është gati. Po thuaj se gati. Gjella është gati. Gjella është gati. Po ta kalojmë te mishi që kemi gati. E direkt sipër. Po direkt sipër. Dhe mbulam. E mbulojmë dhe mishëm. Po sa e thjesht, sa kollaj bëhet. Në herë gjarë që bëhet në shtira, janë dhe aqë thjeshta. Ja. Praktikisht gati. Praktikisht gati, normalisht. A jedhe në pak gjarë. E që i gëndyrë. Së të tani si odhën fare. Jetra dita. Qikë si shumë një odhë? Pak, pak. Kam fillu tani me dieta me gjëra, ju përshim po kuzhinës. Herë në ditë duhet të kalu. Duhet të kalu? Herë në dy javë. Duhet të kalu t'i këthejmë pak të rëtisë. Ta shi është gati. Ta shi duhet të fusim në furë. Tani direkt në furë? Direkt në furë. Asa e bukur, ja, ja, shikojnë, që shikojnë. Ja, se këshu më duket. Jo, unë të betohem që do t'a bëj dhe vetë këtë sotë. Sa të shkoj në shpi. Sa shumë e thjesht. Sa të shkoj në shpi.
një sekund, më hapësh pak më shumë? Po, patjetër. E sigur që s'ka problem po ta bëj? Jo, nuk ka problem deri drejt. Au. Tashi më ulën derën. Edhe do t'apim, ndesa të marrë një faqe të kuqërrem të lezeshme të bukur, edhe është gati. Sa minuta? Ti ku 20 minuta. 20 minuta, po 20 minuta e presim në aty, ndërkohë që ajo bëhet. Tashi fikim furën, tava kozë është gati. Bajti 20 minuta. Po, e nxjerrim. Së ndjenë. E ti sa e thjesht, sa e thjesht, sa e lehtë, sa e... Në shoqëri të mendosh tava jonë muni, ke gatimi jonë muni, ushqimi jonë tradicional, identifikues, thellësi shqiptar, bëhet kaq thjesht. Dhe prandaj gjërat e thjeshta janë më të mira në botë. Wow, çgjal. Wow, sa e bukur. Çfarë aromë, çfarë aromë. Të gjithë këtë, ky është gjall për gjithë. Normalisht. Që e mira është. E duhet të eliminu, po. E dohesh e vetë. E dohi, bëm pum. Wow, po çfarë promocion për të marrë frikë ka pas ditë gjëra. Ushqim për kë punon. Ushqim për kë punon. Ani mishin ata dhe lini pjesën tjetër. Po. Ta on për mua që kam këtë pjesën kam qef. Mishin nuk është se do ta, ja, ta e vet apo mos e mos ta prish. Prish, nuk ka problem. Ta prish, s'ka problem. Për atë punë është bërë. Ja, që mund të marr vetëm pjesën e vetëm pjesën. Kjo është faqja që merr. Po, kjo është faqja që merr. Për këtu atërë, s'ka problem? S'ka problem, mos e bëjt mirë. Ti s'do e provosh që ke gatuar? E... Ja. Që si provon, si ja bëm për ato që gatuan? Në fillim. Masa ne normalisht... Shumë i gatuan, thamë, për gjithë. Falim dhe. Gëzuar me tavë kosi, me tavë Elbasani, gëzuar nga qyteti Luleve, nga qyteti Bukurës, nga qyteti që po pret të bëhet qyteti i turizmit në Shqipëri. Ka turist të gjithë këtu, po unë them që do ketë shumë e më shumë. Do ketë shumë e më shumë, dhe kjo dohet ajo që farë dhe i bashkojë të gjithë, tava e kosit, në besoni. Ndo njerë, ajo që është e thjesht, ajo është edhe më e veçanta. Ajo është edhe më identifikusja, tava Elbasanit. Bëj mirë. Të lumë shënduar, në këtë qarë. Falim dhe.